Zjarfiksit në Katalonjën perëndimore po luftojnë për të shuar zjarret që kanë djegur deri në 1600 hektar tokë që nga dita e mërkurë. Helikopterët po përdoren për të hyrë në terrenet më të vështira. Dielli përvolues ka goditur Spanjën që nga fundi javës së kaluar, në ato që cilësohet vala më e hershme të nxehtit që nga viti 1981, me temperatura që kalojnë 40 gradë Celsius në shumë pjesë të vendit. Temperaturat mbeten të larta edhe gjatë orëve të natës. Për momentin, prioritet kryesor sipas autoriteteve është marrja e masave. Nga e shtuna pritet që temperaturat të bien në perëndim të vendit, por vapa ekstreme do të vijojnë në disa rajone në lindje deri në 43 gradë Celsius. Në Francë, 12 departamente janë vënë alarm të kuq për vigjilencë ndaj valës të nxehtit. Është një paralajmërim pasi nxehtësia mund të përbëjë një rrezik serioz për shëndetin dhe jetën e njerëzit. Qytetarët në ato rajone këshillohet të qëndrojnë brenda, të pinë shumë ujë dhe të shmangin daljet pjesën më të nxehtë të ditës. Bizneset po ashtu mund të riplanifikojnë ditën e tyre për të siguruar që punëtorët të jenë në gjendje të shmangin orët e pikut.